Në pothuaj se një të tretën e botës është predikuar një marksizëm i shtrembruar dhe i vulgarizuar, është propaganduar ndarja e Marksit në dy pjesë, në të vjetër dhe të ri. Për më tepër, ndërtuan sisteme politiko-shoqërore që në të gjitha drejtimet ishin të papajtueshme për frymën e humanizmit të Marksit. Kjo është një pjesë e shkëputur nga teksti i filozofisë me të cilin mësojnë nxënësit e klasave të 11-ta, me autor Ylka Plasari dhe Ilirian Meta. Mënyra se si u paraqitet Karl Marksi Manifestit Komunist gjimnazistëve ka ngjallur debate në rrjetet sociale. Politologu Ermal Hasimia mendon se është e gabuar. Problemi kryesor qëndron tek ndarja, shfaqësimi, relativizimi dhe tek ndarja e teorisë e marksizmit, materializmit dialektik me praktikën e komunizmit, me idenë që nuk ka pasur realisht komunizëm sepse nuk kanë zbatuar parimet e Marksit, ndërkohë që është saktësisht e kundërta. Në Shqipëri të gjitha parimet themelore të manifestit Partisë Komuniste, marksizmit, janë zbatuar një për një, zhdukja pronës private, monopoli i Partisë Komuniste, gjithë elementet që lidhen me fen, me luftën e klasave, dhunat terrori, diktatura e proletariatit. Problemi në politologu e shë për të i gjuhës lavdëruese që është përdorur për filozofin Gjerman. Kur ti thua që komunizmi është shumë i mirë në teori, por nuk është zbatuar si duhet. Në fakt i hap rrugën eventualitetit që në të ardhmen dikush mund çohet të ta propozojë prapë dhe eventualisht do të marrë vota, të fitojë dhe ta instalojë prapë në Shqipëri. Politologu nuk përlish censurën në tekste, por u sugjeron mësuesve. Nuk ka vend për opinion, nuk ka vend për të shprehur ti zhgënjimin, dashurinë tënde, mahnitjen tënde mbas gomarlëqeve të Marksit, nga pikpamja ime prapë opinionin, por ti thjesht merë edhe paraqit faktet e ndryshme. Krahason atë çfarë është ngritur në teori dhe atë çfarë është realizuar në praktik. Pastaj ai që dëgjon aty e ka mundësin vetë që të marrë dhe ta rinë përfundim. Kapitullit ku trajtohet Karl Marksi në filozofinë e klasës së 11, sipas politologut Ermal Hasimia, i mungon argumenti dhe krahasimi.